për të disa i tini vitë radhës, imbetjet urbane në Sarandë janë këtyre në një rrezik për jetën e qytetarëve dhe pushuesve. Problemi me papastërtinë në Sarandë nuk ka gjetur zgjidhje as këtë vit. Mbetjet urbane rrezikojnë shëndetin e qytetarëve, ndërsa turistët shprehen të pakënaqur. Kazanët e beturinave janë të mbushur që në orët e para të mëngjesit. Era e pakëndshme ndihet pothuajse në çdo zonë të qytetit, duke u kthyer në një rrezik të mundshëm për infeksione, ndërkohë që vendi vuan pandeminë e koronavirusit. E para ka raste të ke kazanët nuk u zbrasin në kohën. Rin jashtë në kohën. E pjetra, kazanët nuk bën disfektimin. Të shqetësojnë se mund të përhatin se mund jetë tani gjatë kohës së verës, ato shumojnë shumë kanë mikrobe, edhe mund të përhatin se mund. Sarandë në verë popullohet nga turistët cilët shqetësohen nga mungesa e pastërtisë në qytetin bregdetar. Na shqetëson më shumë mungesa e kulturës së qytetarëve për të ruajtur higjienën, sesa interesimi i pushtetit vendor për të ruajtur. Jemi ne përgjegjës dhe ne vuajmë. Duket pastër, rregull, por ka vend edhe për më mirë. Jo në pak raste, kazanët e mbeturinave të pasbrazur janë afër zonave turistike. Qytetarët bëjnë thirrje që pastërtisë t'i kushtohet më shumë vëmendje nga autoritetet për të mos prishur imazhin e Sarandës turistike.